Google pak. Google mos. Vazhdoj. Mirëmbrëmje me qendrestar. U bë kohë e gjatë se jam bashku me ju, sepse jam një student që dua ta krijoj të armën time në Shqipëri. Dhe që ta krijoj të armën në Shqipëri me këto çmime dhe tarifa të larta duhet me bë tre punë. Por megjithatë, me zemrën dhe mendjen gjithmonë kam qenë pranë jush dhe në mbështetjen e liderit historik, profesor doktor Sali Berishës. Sot nuk do të flas si kryetari i forumit rinor të Rogozhinës, por si një juri student, si menaxher një lokali në një vend turistik, ku kam pas kontakte me mira qytetarë shqiptar, demokrat, socialist, të majtë të djatë, me apo pa parti, emigrant, dhe nga gjitha kontakte që kam pas, diçka është e sigurt, nevoja për ndryshim po troket në të katër anët, të gjithë me zi po presin ndryshimin, dhe atë ndryshim që të gjithë po e presin, nga shpresa e vetë me gjithë demokratët dhe gjithë shqiptarëve, pikrisht nga kjo dritare, aty ku mbahet lideri historik, pas një prov, pas një fak, pas një dokument. Lideri historik, qytetarët na presin ne. Demokratët janë të motivuar dhe shqiptarët akoma më shumë të motivuar, pavarësisht se ata nuk shprehen, sepse ato po e shohin që në familjet e tyre, sado që punojnë, asgjë nuk ngel. Ndoshta mafia në pushtet duket sikur janë të fortë, por çdo ditë më shumë ato janë duke u dobësuar, ato janë më të përçarë, ndoshta edhe më të përçarë se ne, sepse ato kanë një zili të mëshme ndaj njëri tjetrit, se kush vjen më shumë dhe kush vjen më pak. Qindra punojnës administrate po e shohin që në fund të muajit asgjë nuk i ngel. Ndaj, lider historik, është momenti jon të nisim të jemi në terren. Është momenti jon të bashkojmë forcat dhe energjitë tona. Është momenti jon të promovojmë të gjithë. Lider historik, të gjithë shqiptarët, ku do ndodhen, në të katër anët, ata besojnë tek ju, por ndoshta jo tek gjithë figurat tona. Por, është momenti lider historik të promovojmë sa më shumë njerëz që janë pranë qytetarëve, që din të zgjidhin hallet dhe problemet e qytetarëve, që din të njohin qytetarët dhe jo figura që duken pranë qytetarëve për një foto Facebooku apo vetëm kur është fushata. Demokrat ku do jeni? Është momenti jon, është momenti që të bashkohemi të gjithë në këtë betejë. Ju e patët parlament para dy ditëve. Atë parlament pa liderin historik, profesor doktor Berishën. A na vjen mirë ne pa diskutim që jo? A i parlament pa doktor Berishën, pa diskutim që duhet jetë një motivim për ne për të vazhduar mosbindjen civile, me gjithë forza dhe energjitë tona. Ne nuk duhet të lejojmë kurse si doktor Berishën të rinat të dritare, por të vazhdojmë ne, jemi vetë aftë dhe sigur që e majnë doktorin nga jo dritare me forza tona dhe i këse mes nesh, mes demokratve, mundësit e qërë dhe në kryeministri. Ndaj, mos vazhdojnë me provokime tona, sepse doktor Berisha i ka në kra demokratët dhe gjithë shqiptarët dhe gjithë jemi të vendosur për të shkuar deri në fund, për të bëjë gjithë çka për asnjë doktor Berishën mes nesh. Dhe jetët tona nuk janë asgjë përpara liderit historik mes nesh. Demokratë, vazhdojeni këtë betejë. Luajini natën me njëri tjetrin. Bashkohuni. Në qoftë se ka fajtor të vetëm për këtë përçarje, ai është vetëm një njeri. Ai është vetëm Edi Rama, krye ajduti më i madh. Dhe betejën nuk duhet ta kemi me njëri tjetrin. Por me bandinë e gjithë korave Edi Ramën, demokrat, vazhdojni këtë betejë, krenar, kryelar, të vendosur dhe më të motivuar se kur, të gjithë së bashku doja dalim. Mosbindja civile është rruga jonë e vetme, është rruga e fitores tonë, është rruga triumfit tonë. 2025 do jetë viti triumfit. Faleminderit, fitore.